Pretendohet se ka ushtruar dhunë mbi të dashur e tij Mergim Berisha rrezikon burgun. Mediat turke raportojnë se sulmuesi Fenerbahçe Mergim Berisha dyshohet se ka ushtruar dhunë fizike mbi të dashur e tij Veysa Vllasaliu dhe gjykata tashmë ka marrë një vendim për sulmuesin. Veysa Vllasaliu përmes avokatit të saj ka bërë një kallëzim penal te kryeprokurori publik Anadolit dhe ka denoncuar bashkëtuesin e saj Mergim Berishën. Në peticion thuhet se Vllasaliu dhe Berisha jetojnë së bashku që nga shtatori viti 2021 dhe planifikojnë të martohen muajin e ardhshëm në kushte normale. Në peticion për denoncimin pretendohej se Berisha ka ushtruar dhunë ndaj Vllasaliut dhe e ka dëbuar nga banesa në Umranie ku jetonin së bashku. Në peticion thuhet se Berisha i ka konfiskuar plaçkat Vllasaliut dhe nuk e ka lejuar as t'i marrë sendet. Në peticion për rrojat e sigurisë së rezidencës Berishës gjithashtu u aludua se ai ka dhënë udhëzime si mos e çoni Vllasaliun në vend. Në peticion qëllimi vetëm i klientit është të marrë sendet e tij private, madje edhe faturat dhe të ndërpresë të gjitha marrëdhëniet me palën tjetër. Megjithatë ka shumë të ngjarë që klienti të ekspozohet sërish ndaj dhunës fizike nga ankuesi. Përveç kësaj, ai përdor lloje të ndryshme të sharjeve dhe fjalimeve fyese ndaj avokatit. Në peticion thuhet gjithashtu se Berisha e kërcënoi Vllasaliun. Në peticionin ku pretendohet se Berisha ka kryer dhe veprën e pleçkitjes duke mos i dhënë sendet e Vllasaliut, theksohej se Vllasaliu kishte bërë kallëzim ndaj Berishës. U kërkua që ndaj Berishës të niste një hetim dhe të jepej një urdhër pezullimi. Gjykata e parë familjare Anadolit nga ana tjetër vendosi që Berisha të mos bëj fjalë apo sjellje që përfshin dhunë, kërcënime, fyerje, poshtërime për 2 muaj në përputhje me ligjin për mbrojtjen e familjes dhe parandalimin e dhunës kundër grave. Nga gjykata u vendos gjithashtu që Berisha të mos afrohej për 2 muaj në banesën dhe vendin e punës së Vllasaliut. Gjykata vendosi gjithashtu që Berisha nuk do të shqetësonte Vllasaliun për 2 muaj me mjete komunikimi apo mjete të tjera dhe vendosi që nëse konstatohet se Berisha nuk i respekton kërkesat e vendimeve të sipër përmendura do të dënohej me burgim nga 3 ditë deri në 30 ditë.